Se cila nga këto që po flasim, to tre dinozaurët, sigurisht që pjesa e pushtetit, edhe duke jetuar më gjatë, ka edhe mundësi më shumë, ka edhe forca më shumë për ta ushtruar këtë sport që po flasim. Mirë po, çfarë kërkojmë nga pala tjetër? Unë jam opozitar tani. Unë e di që qeveria ma bën këtë punë, edhe ma ka vënë shkelmin në fyt. Kush është reagimi im? Reagimi im është që në fillim duhet të tregoj një ëndër. Unë jam qytetar. Prit. Unë duhet të tregoj një. Unë dua ta bëj pushteti këtë, mo ti mendohet si opozitar. Unë mendoj si qytetar. Po, unë s'dua që ai që paguhet me taksat e mia të sjellë. Kush është mënyra që ta ndryshosh? Ke një mënyrë për ta ndryshuar? S'dua. Dhe unë po të them pra, gjej sa zangurin, nëse del sa zanguri. Nuk është ai që mirë opozita, prandaj vazhdon vjedh. Nëse do të vjedh mua, jo, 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 jam duke të thënë kështu, që ti ke vetëm një instrument. Ti duhet gjesh më të mirin prej atyre që janë fush. Këta tjerët që janë paprofesuar, që janë shumit sot në Shqipëri, duhet të futen fush. Mentori, dritani, tjetri, të futen fush, në qofë se duhet të merë në politik. Të tjerët, pra kush këta shqiptarët e shkret? Në fush ku luhet 15 me 11. Po pra, nuk futesh dot pra, se s'ka regula demokratike.